janë vetëm pak kilometra larg njëra tjetrës, por përfitimet nga qeveria e Kosovës i kanë të ndryshme. Komuna Fush Kosovës si vjet është përfituese e 1.6 milion eurove nga qeveria për investimet të reja kapitale, ndërsa jo e obilicit nuk ka përfituar as një cent. Komunare të obilicit thonë se qeveria nuk kim bështeti për ndërtimin e një qerdheje, ndërtimin e një ure si dhe mbjeljen e drunjive dekorativë. Jemi lënë, o mash. Arsyet nuk i dim se jemi lënë në këtë situatë. Por, si do shtet, ne do të vazhdojmë me investimet prej buzjetit tonë. Asambleset e kësaj komune kanë mendimet të ndryshme rrëth mos ndarjes e mjetëve për investimet të reja kapitale në obileq. Këtë vendim të qeverisë se konsiderojmë si papërgjësi dhe hakmore politike. Ne po mendojmë që e impactin kryesor e ka qeveria për me bo njët me bo njët më të letë për shtetare tonë. Bazua në disa investime që janë bërë në komunën e Obiliqit, ato shumit se atyre po përfundojnë edhe në, në prokurri. Ne mendojmë që ka shkelje të më tho në shumë fusha. Në asociacionin e komunave të Kosovës, thonë se qeveria ka bërë ndarje në baza politike të bugjetit. Si pëtë një kretar të komunave, Ka ata atojnë që në disa raste qeveria i trajtojnë komunat duke marë parasysh kriterin politik e në disa raste edhe kriterin etnik. Përveç komunës e obiligjit janë edhe 7 mbëdhjet të tjera të cilat nuk kanë përfituar mjetën nga qeveria për investimet e reja kapitale. Për nivelin lokal, qeveria si vjet ka planifikuar 128.1 milion euro investime kapitale për projektet e reja. Ministria e Financave nuk u është përgjigjur pyetjeve të RTK-s rreth këtyre ndarjeve buxhetore.